Po e komandi tani për policisë Kosovës, edhe për mënyrë. Sa shumën fal fillimisht? 35 euro dënimi për mos. Për mos është vërtet që e komandi tani, jo mërzit shumë, jo për 35 euro, sa jam mërzit për mënyrën që ndodhi. Unë isha me një lokal, edhe derisa ishim kështu si unë me ty tulem. Domethënë ai ta dikon 2 orë, edhe nuk e përqesim maskën kur bëhemi ulur. Kërkosh nuk edhe me personin, edhe murën me dal. Momentin sa dola prej lokalit, edhe unë e pata kështu në dorë. Domethënë isha ende në kom, edhe veturën e pata me një anxhit me lokalin. Edhe isha tu përshëndet me personin që kisha përball. Edhe kur e pash veturën e policisë, edhe unë e mora vendos atë. Atë po thash, po më duket edhe vetura policisë sikurse me pas vron ndonjë person, në asnjë mënyrë e ka kalu në prej kësaj anë, në anën tjetër. Edhe po thuj se hypin tretuar, thash mos e kom hyrë dikon, edhe vendosa maskën, tha, lutem le të rëndimin. Edhe nuk diskutoj fare. Thash maskën e kom vendos, domethënë sa dola, e vendosa. Ju pash, unë vetë se vendosa. Nuk diskutoj absolutisht, mi dha denimin, thash se 7 muaj s'kam punu. A ka ndonjë mundësi me kuptu që unë e vendosa, nuk diskutoj fare. Edhe i thash, okay, krye punën tone, shkruje, ma shkruje dënimin. Merë dhe zakonisht kesh, nëse është çështja ndëshkimit, apo edukimit. Këtu një çështje shumë ndihshme sa i përket. Po sigurisht se të mos e kisha pas fare në dur, arsyetoj plotësisht.